Përshëndetje të nderuar shikues, jeni me edicionin e lajmeve të orës 12 në Radio Televizionin Publik të Kosovës. Presidentja Vjosa Osmani po qëndron në Paris me ftesë të homologut francez Emmanuel Macron, ku do të marrë pjesë në samitin e krerëve shtetëror të frankofonisë. Gjatë qëndrimit atje, presidentja do të ketë adresim në një nga seancat e frankofonisë, ndërsa do të takoj edhe homolog të saj. Ky samit mbledh krerët e shteteve antare, antarë të asociuar, vëzhgues e përfaqësues të organizatave të ndryshme ndërkombëtare. Një ditë më parë, presidentja Vjosa Osmani takoi mërgatën në Francë. Ajo shprehu mirënjohjen për angazhimin e pakursyer të tyre ndaj Kosovës, duke thënë se shteti ynë mban edhe vulën e mërgatës. Prokuroria speciale ka intervistuar për më shumë se një orë Ridvan Muaremin. Pas intervistimit, Muaremi është larguar nga prokuroria duke mos dhënë informacione. As avokati i Mahmut Halimi nuk ka pranuar të flasë para medjave. Ndërko prokuroria speciale informon se sot Ridvan Muaremi është paraqitur me ftesë të saj dhe se i njëti është intervistuar në cilësinë të pandehurit për një çështje penale të cilën kjo prokurori e ka nën hetim. Punonjësit e arsimit të komunës Vitis kanë protestuar para qeverisë së Kosovës për shkak të vonesës së pagave për muajin shtator. Problemi me paga ka krijuar polemika mes komunës dhe Ministrisë së Financave, të cilat kanë akuzuar njëra tjetrën për këtë problem. Sipas komunës së Vitis, arsyeja për vonesën e pagave ka lidhje me çështje politike, ndërsa Ministria e Financave deklaron se përgjegjësia është e komunës, e cila sipas tyre nuk ka bërë korrigjimet e nevojshme që janë kërkuar nga Ministria. Sepse çfarë ka orë deri këtu që pagat e mësimdhënësve të mos ekzekutuhen? Nga ajo që kanë parë në takim nga kryetorët e shoqatave, ata janë shumë të revoltuar dhe java ashme mund të gjej Vitin në grevë. Ne kemi protestuar në komunën e Vitis atje, atje na kanë thonë se foj që ndrëm të qeveria, kemi arsët të drejtojmë edhe qeverisë në qëllë se dikosh në petë për këtu, qëllimi është një, pagat vetëm komunës e Vitis nuk janë do. Vazhdojmë me lajmet tjera. Instituti Kombëtar i Shëndetësisë Publike ka dalë me rekomandimet për nivellet e larta të manganit në ujin e ujësjellësit rajonal Prishtina që vjen nga liçeni i Badovcit. Nga rezultatet laboratorike, 15 mostra nga numri total i mostrave të marra rezultojnë me tej kalim të standardit për mangan. Andaj, IKSHPK për këtë periud rekomandon që uji të mos konsumohet për pije, por të përdoret vetëm për higjien personale dhe ambientale. Ministri i Shëndetësisë Arben Vitia po raporton për zhvillimet aktuale në shëndetësi në Komisionin për Shëndetësi dhe Mirëqenje Sociale. Ministri Vitia gjatë raportimit foli për sfidat dhe reformat në shëndetësi. Gjatë raportimit të dy shkurtit të këtij viti, kemi diskutuar bashkarisht për projektet që i kemi pasur të planifikuara për vitin 2024. Shumica e tyre tashmë janë të kryera dhe çdo projekt i planifikuar tani më është futur në proces të paktyshëm. Atë që kam thënë edhe më herët, do të doja ta theksoja përsëri për ju të nderuar deputet se proceset reformatore është shumë e rëndësishme të jenë me nisma bazuar në analizë dhe evidencë dhe rezultate të pakthyeshme, ashtu siç po mundohemi ta bëjmë aktualisht. Ndërhyrjet e pjesëshme dhe ato emergjente, sado që kanë një rëndësi të veçantë, kanë qenë të pamjaftueshme edhe kur janë të domosdoshme. Efektet e tyre zgjasin pak dhe kanë rezultate dhe ndikim tepër të kufizuar. Madje ndodh shpesh që gjendja jo e mirë të rikthehet dhe në raste jo të ralla të bëhet edhe më keq se sa që ka qenë më herë. Komisioni hetimor parlamentar për procesin e subvencionimit të blerjes së teksteve shkollore për vitin 2023-2024 sot mban mbledhjen e radhës. Në këtë mbledhje do të bëhet intervistimi dëshmitarve, në këtë rast i disa ish-ministrave të arsimit dhe të financave.
Telekomi i Kosovës njoftojnë se pas refuzimit të prapsimit të urdrit përmbarimor që lidhet me arbitrajin në rasin Dardafon 2Z Mobile nga ana e gjykatës komerciale, dje përmbaruesi privatës apo pranoj këtë akt vendim, brenda një ore i ka blokuar të gjitha llogaritë bankare të Telekomit Kosovës. Për mes një komunikate për media, Telekomi thekson se ky blokimi llogarive bankare nga ana e përmbaruesit privat është i bazuar në vendime tërsisht të padrejta, andaj Telekomi do t'i vazhdoj t'i kundërshtoj këto vendime që janë pasoj e një kohe dhe një keqmenagjimi të ndikuar skajshëm nga politika e asaj kohe dhe nga interesat fuqishme private. Një stuhi e fort shiu goditi Bosnën gjatë natës duke përmbytur disa qytete në pjesët qendrore dhe jugore të vendit. Nga stuhia po ashtu janë mbyllur rrugët dhe shumë shtëpi kanë mbetur pa energji elektrike. Në territorin e komunës së Jablanicës është raportuar për viktima pas rreshjeve të shiut. Shërbimet e shpëtimit në jug të vendit raportuan për disa persona të zhdukur dhe u bën thirrje vullnetarëve dhe ushtrisë për të ndihmuar. Sulmet izraelite në Beirut gjatë natës kishin në shënjestër pasuesin potencial të ishudhecit Hasan Nasrallah. Kështu ka thënë për CNN-in një zyrtar izraelit. Sulmet ajrore izraelite në Liban po intensifikohen me shpërthime masive të raportuara në Beirutin jugor. Një sulm goditi pak jashtë aeroportit ndërkombëtar të qytetit afër periferisë Daje, një bastion i Hezbollahut. Zyrtarët i thanë medjave amerikane se një objektiv kryesor i sulmeve ishte lideri i ardhshëm potencial i Hezbollahut Hashem Safedine. Gjendja e tij nuk dihet. Ministria e Shëndetësisë e Libanit thotë se 37 persona janë vrarë në sulme toksore dhe ajrore izraelite në 24 orët e fundit, duke e quar numrin total të vdekjeve në më shumë se 2000 që nga tetori i kaluar. Raportohet gjithashtu se një rrugë kryesore që lidh Libanin me Sirin, ku 10 mijëra njerëz janë larguar, është ndërprerë nga bombardimet. Banorët në më shumë se 30 fshatra në Libanin jugor janë urdhëruar të evakuohen më njëherë nga ushtria izraelite. Një zëdhënës i forcave të mbrojtjes së Izraelit u tha atyre që të largoshin nga shtëpitë e tyre më njëherë dhe të nisëshin në veri të lumit Awali. Në anën tjetër, mijëra njerëz janë mbledhur në xhamin e madhe të Teheranit përpara lutjeve të së premtes që do të udhëhiqet nga udhëheqësi suprem i Iranit Ayatollah Ali Khamenei. Khamenei pritet gjithashtu të drejtojë një shërbim përkujtimor për liderin e vrarë të Hezbollahut Hasan Nasrallah, i cili u vra në një sulm ajror izraelit në Beirut. Khamenei kryesoi lutjet e së premtes për herë të fundit në janar 2020, pasi Irani gjuajti raketa në një bazë të ushtrisë amerikane në Irak në përgjigje të vrasjes së komandantit të gardës revolucionare Qasem Sulejmani nga SHBA. SHBA nuk beson se Izraeli ka vendosur se si do t'i përgjigjet sulmit raketor të kësaj jave nga Irani, tha një zyrtar amerikan. Të nderuar shikues, ishte kjo e tëra që kemi përgatitur për këtë edicion të lajmeve. Ne takohemi sërish në orën 13:00. Bashkëmirëpafshim.